Në kuadër të javës së pavarësisë së Shqipërisë, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka qëndruar për vizitë në Shkodër, ku është pritur nga kryetari i bashkisë Benet Beci. Pas takimit, Osmani, duke falendëruar shkodranët për mbështetjen dhënë popullit të Kosovës ndër vite, tha se vendi ynë është për herë mirënjohës për ta. Shkodra vërtet e ka ndihmuar Kosovën në momentet më të rënda. Ju e dini që edhe në vitin 1998-99 shumë nga qytetarët e Gjakovës dhe pjesëve të tjera që janë më afër Shkodrës kanë qëndruar këtu dhe qytetarët e Shkodrës kishin edhe zemrat edhe shtëpitë e tyre të hapura në ato momente të rënda. Natyrisht edhe shumë para luftës, por edhe pas Shkodra ka qenë pranë nesh në rindërtimin tonë dhe edhe tani po ecim përpara përderisa zhvillohemi si dy shtete që synojmë integrimin në Bashkimin Evropian. E para shtetit uroi që rruga që lidh Gjakovën me Shkodrën të hap rrugë pos fizike dhe gjeografike, edhe mundësi për arsim, turizëm, punësim e të tjera. Sa i përket zgjedhjeve të 28 dhjetorit në Kosovë, Osmani tha se beson në proces demokratik, siç e ka dëshmuar vendi çdo herë. Festat e nëntorit janë të veçanta pavarësisht situatave politike. Situatat politike apo kjo me cilën po ballafaqohet Kosova tani për tani, pra përgatitjet për zgjedhjet jashtëzakonshme janë normale në një demokraci. Jam e bindur që sikurse çdo proces zgjedhor, sepse Kosova ka demokraci elektorale jashtëzakonisht të fortë, edhe ky do të shkojë mirë, do të shkojë në rregull, bazuar në standardet më të larta demokratike, nuk shoh asnjë problem. Shpresa ime është që menjëherë pas zgjedhjeve do të kemi konstituim të kuvendit, tani kemi disa qartësime të mëdha pas gjykimeve të gjykatës kushtetuese sa i përket periudhave, dhe pastaj shpresoj që të kemi qeveri sa më parë, sepse qytetarët e Kosovës me padurim presin që të merren edhe shumë vendime të tjera të cilat janë në interes Kosovës. Osmani gjatë qëndrimit në Shkodër do të marrë pjesë në disa aktivitete për shënimin e 28 nëntorit, derisa të premten do të qëndrojë në Vlorë e Tiranë.